Poja për ta hapur sferën e analizës dhe për të ikur nga konkretja e PD-s, sepse kjo që thotë Lubonja është drejt, po shumë në makro. Ne tani kemi një pyetje konkrete dhe një temë konkrete. Sa më jemi dakord që ne ka shoqëria ato von, dashur dashi biem në një në shkaqe të padukshme për pasojat të dukshme. Mendoj vetëm kaq, si ka mundësi që e njëjta parti për një vit, këtë dua të thoja në fillim, po ndoshta nuk e nxora në sintetike, bënda një vit ndroi mendim nga një kryetar ke një kryetar tjetër, i cili gjithë fushatën për kryetar, pra zoti Briçi, gjithë fushatën për kryetar, PD-s e bëri duke shar, demontuar, njollosur, duke mos lënë gjithë pa thënë, për ish kryetarin që ishte prap propozimi vet dhe që përcin kështu thon vet që është një yll ngjitje dhe që kur votua në qershorin e vitit kaluar, ishte në krah të Berishës, Berisha në krah të tij dhe kuptoi që ishte domthon ai mbështet. Do të themë këtë gjë. Ne kemi rikthimin e një partie pron, një person, në qoftë se flet me demokrat të cilët un komunikoj, thon, i përkiste, është e vetja. Pra, që në këtë moment, edhe më thëmë, po, e vërtet, e vetja ishte. Dhe faktu vërtetua që ishte e vetja. Por, a është kjo skema për të mundur ramën i cili me rilindjen, o, dhe rilindja është mua më përqenë shumë si term, të edhe punë si instrument, si instrument s'ka si njëri lindase. Me rilindja ishte aji që bërë, parashutoj, katapultuan partijën socialiste, i spostoj gjithë ta to vjetërsia, gjaketat e vjetra, si mbas ti, i ratoj, i konfortoj, bire me disa fëmijë të tyre, me disa familjarë të tyre, ju la mund si biznesë, gjëra shpadohen, i tha, rini bërë nej lek, mosu me nej politikë, ose dikë më ashpër, dikë më butë, dhe që bërë implementoj rilindjen si substanca kërësore drejtësuse bërthama e re e Partisë Socialiste dhe a i në kërësaj dhe komandu si gjithë pushtetësëm i saj. Që do thot e pronësoj Partinë Socialiste, e bërit vetë, pa dhe nuk e shkull një nga Partinë Socialiste. Pra që sepse gjithë pikat strategjike i ka njës të vetë, pa ka, nuk do thoja bandën e vetë, pa ka grupin e vetë, pestingve të vetë. Pra që ndodhë, edhe Berisha u rikëthyve me grupin e pestingve të vetë. Pra kemi dy parti që janë simetrike për nga struktura. Një parti në pushtet dhe një parti që kërkon marrë pushtetin. Tani pse unë do t'ja votën njërës ose tjetër? Unë duaj një forës, unë duaj një third way, minimalisht. Kur them unë, them një pjesë e madhe e shqiptarve, gri, një pjesë e madhe e shqiptarve të shkolluar, që janë lodhur me këto parashtrime, me këto alternativa. Një mrekullueshëm është doktori, shumë shaman, mund tjetë një Guinness shqiptar, po ndoshta edhe balkanik, po ndoshta edhe europian, nuk ka rikëthime të këtyre për masave, do një herë, dhe unë moshë se përmënd kur, sepse moshët i shumë respektushme për një edhe sot në parlament që e pashë, pashë me një dinamizm të adhurushëm. Gjitha këto janë, në plan njërzorë, janë fantastike, por nuk janë politike. Janë një rast i veçantë. Pra, kemi dy parti të simetrizuar totalisht, të cilat kanë një komandë, kanë një pronësi, dhe do ndeshën për një plaçë pushteti. Është kjo atraktive për shqiptarët? Është kjo do dynë, do kryoj këtë diferencën e dyndjes tek PD-ja, sepse kjo do të rrëzoj strukturalisht Partinë Socialiste që Rama ndërtoi në këto vite që nga 2005-a? Unë them jo. Sepse nuk kemi një model 3, kemi thjesht një gëmbullim pushteti, edhe i bje kush do këtë lidhe më të forta, kush do këtë resurë më të forta, a i do marri, a i do investoj pak nësim popullore. Unë të them që është shumë zhgënjyse kjo situatë, për s'ke që e bëmë, kjo është Shqipëria. Zoti Lubonja? Po e ngushto.